Falënderimet kulmore qofshin për Allahun subhanahu wa ta'ala. Atë falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë, falje, rahmet dhe bereqet kërkojmë. Selavatet dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dedikojmë familjes së tij të nderuar, shokëve të tij të respektuar dhe të gjithë besimtarëve muslimanë muslimane që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër besimtar, njëra prej tregimeve madhështore në Kur'an, që as nuk është e gjatë e as nuk është e shkurtë, por është me një kohëzgjatje mesatare të rrëfimit, është edhe njëra prej tregimeve më të bukura në Kur'anin famlart, ku ishte një njeri i cili u bë pejgamber tek populli i Nej Vedas në Mosul të Irakut të sotëm, i cili ishte urdhruar nga ana Allahut Azza wa Jall të thriste njerëzit në besim, ashtu siç bëri edhe çdo pejgamber. Ata thirën në la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah. Por fatkeqësisht, sikurse tek shumica pejgamberve, ai hasin e rezistencë dhe hasin e kundërshtim të rrëp ndaj popullit, prej popullit të tij. Dhe ai u dëshprua shumë. I lajmëroi ata se Allahu do të përgatisë një dënim për ta pas 3 ditësh. Dhe në ditën e tretë nuk duroj, u largua nga vendi pa lejen e Allahut Azza wa Jall. Dhe ky largim ishte një gabim, sepse çdo pejgamber kur dëshiron të largohej prej popullit të tij për shkak të dënimit, duhej që të merrte lejen nga ana e Allahut Azza wa Jall. Sikurse që ishte Nuh alayhis salam urdhëruar që të hipë në anije, pastaj hipi. Kurse ky pejgamber doli pa lejen e Allahut Azza wa Jall. Dhe në ditën e tretë, kur erdhi mjegulla e madhe, kur u terrua dhe u errësua qielli, ai popull u pendua. Hipën në majat e larta të kodrës populli i Irakut dhe i kërkuan falje Allahut Azza wa Jall. Dhe e kuptuan se thirrja e Yunusit alayhis salam ishte e vërtetë dhe e saktë. Dhe u penduan me një pendim të sinqertë. Për këtë pendim Allahu Azza wa Jall lëshoi mëshirë dhe rahmet mbi ta. Nuk i dënoi. E largoi hidhrimin nga ta dhe në përgjithësi e largoi dënimin nga ta. Por ata u kthyen si besimtarë të fortë dhe e kërkuan atë i cili i thirrën në besimin e vërtetë, i cili e kishte emrin Yunus, ose në Kur'anin famlart dhe Nuni. Të nderuar vëllezër, Yunusi i dëshpruar dhe i mërzitur nga refuzimi popullit të tij, largohet nga vendi dhe vazhdon nga ana e detit dhe hip në një anije. Ishin prezent disa njerëz në anije dhe aty kur arrin tek mesi detit, fillon anija që të lëkundët fuqishëm nga valët e detit. Dhe ata disa prej tyre thonë: nuk do të shpëtojmë gjallë në qovë se dikush prej neve nuk hedhet me gjërat qka i ka, nuk hedhet në det. Dhe pajtohen që të gjithë, përfshirë dhe Yunusin alayhi salam, që ta hedhin një short. E hedhin shortin, i qëllon Yunusit alayhi salam. Por atyre që ishin anije ju vjen shumë keq. Djali mirë, me sjelljet mirë, plus musafir, ju vjen keset, hajde e sjellim edhe her shortin për sëri. E sillën për dytën herë, i bjen Yunusit alayhi salam. E sillën për tretën herë, e hedhin shortin, i bjen Yunusit alayhi salam. Këtu Yunusi e kupton se është një sinjal prej Allahut Azza wa Jall se ai ka gabuar dhe ka braktis popullin e vet pa i marr leje Allahut Azza wa Jall. Dhe ai vet vendos që të hidhet me gjërat e tij dhe hidhet në det. Kur hidhet në det, të ndëruar vëllezër, Allahu Azza wa Jall, si pas Kuranit famlart, e frymëzën një balen e cila urdhën që ta gëltis Yunusin alayhis salam për paja dëmtuar mishin dhe eshtrat e ti. Dhe kështu Yunusi qëndron për një kohë që Allah e di më së miri se sa ka qenë për juva e qëndrimit e Yunusit alayhis salam në barkun e balenës. Dhe balena shëtitej në për errësira të ndryshme të detit derisa so kjo paksa e brengos Yunusin alayhis salam dhe fillon që të friksohet. Dhe në fund, a je bën një dua madhështore në barku në balenës,
Të cilën Allahu Azza wa Jall e përshkruajti në surën Anbiya ku tha Estaizu bila bismillah. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ سُورَةُ الْأَنْبِيَاءِ ذَكُرْ Dhe nuni shkoj i mërzitur dhe i brengosur nga populli i tij, u largua nga populli i tij dhe mendoj që ne nuk do ta nxojmë ata. Dhe mendoj që ne nuk do ta dënojmë për shkak të gabimit që ka bën. Ai thirri në errësirat, në tri errësirat, an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa ant, nuk ka zot tjetër përveç teje. Ty takon lartmadhëria. Më të vërtet, unë isha prej zullumçarëve. Dhe Allah Azza wa Jall pasi që e bëri këtë lutje, Allah i pranon lutjet e robërve të tij të sinqert. Allahu Azza wa Jall e pranoi lutjen e tij të ndëruar vëllezër. Dhe e nxjerrë nga barku i balenës për ta hodhur në bregdet, ku ishte i semur, ishte i plagosur, ku ishte i lodhur dhe i raskapitur, dhe aty afër ishte një bim e kungullit, ku Jonusi a.s. e mori vetën duke ngrën nga ajo bim, dhe kështu forcua dhe shpëtoi nga kjo brengë e madhe, nga kjo dënim që Allahu Azza wa Jall ja bëri, pra si lloj mësimi të madh për Jonusin a.s. Dhe e urdhëroi Allahu Azza wa Jall pasi që u forcua, të kthehej tek populli i tij, ku aty e pranuan islamin dhe ishin 100,000 besimtarë, si që se këtë në jetë e kuranore. Cilat janë mësimet të mëdhaja që i nxjerrim nga kjo tregim i shkurtër të ndëruar vëllezër? E para, mos dorëzimin e dinën e Allahut Azza wa Jall. Njeriu duhet të marrë shkaqet dhe të punoj për këtë dinë. Pa marrë parasysh se çfarë pasojash mund vinë, pa marrë parasysh se çfarë sprovash ka mundësi mi godit musliman, ata nuk duhet kursesi që të nënshtrohen dhe të poshtrohen ndaj skenareve të ndryshme kundër islamit. Andaj, ata duhet bëjnë sabër dhe të durojnë në mënyrë që Allahu një ditë prej ditësh ta heq perdën e vështërsive e të na sjell dritën e shpëtimit dhe dritën e fitores. Andaj, pra, dhe nuni, Yunus a.s. u dërzua shpejt, ani pse populli i tij u pendua dhe e pranoi Islamin. Të ndëruar vëllezër, para 4 vitesh e kemi filluar njërën prej ligjëratave tona në xhami me 9 persona, e cila ka qenë ditën e martë, pastaj e kemi kaluar në ditën e shtunë. Dhe në qoftë se krahasojmë prezencën e ditës së xhumah në hutbe të xhumas me prezantimin e ligjërat në ditën e shtunë, është një dallim drastik. Me 9 persona para 4 viteve kemi nisë ligjeratën dhe ka pas ndo një herë prej herave ku jemi matë, a me majtë ligjeratën, a më mos me majtë për shkak të numrit të vogël të prezentuesve. Po flasim për këtë xhami. Por elhamdulillah që kur nuk jemi dorëzuar, derisa kemi arritur numrin e 60 persona që kanë prezentuar në ligjeratë, gjithë shumica prej tyre kanë qenë prej fshatrave. Andaj, edhe shumë e shumë, sprova jemi balafaquar në renovimin e kësaj xhamie, por kur nuk jemi dorëzuar dhe kur nuk jemi ndalur, sepse në qovë se ti je i sinqert me Allahun Azza wa Jall, Allahu ti largon ato perde, Allahu ti largon ato pengesa. Mbetet vetëm nga ti që të mbështetesh në Allahun Azza wa Jall dhe të bajsh durim, e pastaj Allahu do t'a jap leadershipin, Allahu do t'a jap pranimin në mesin e njerëzve. Andaj, muslimani nuk bën të dorëzohet kur. Wala tahzanu, thot Allahu Azza wa Jall, dhe asë mos u friksoni, asë mos u dëshpëroni. Fa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ju jeni më të lartët në qovë se jeni besimtar. Mësimi dy që nxjerrëm nga tregimi i Yunusit alayhi salam të ndëruar vëllezër, është vlera e pendimit.
Allahu Azza wa Jall popullit Yunusit deshe që ti demoralizoj sikur se popujt e tjerë. Por për shkak të pendimit që e bëjnë, Allahu largoj nga kokat e tyre dënimin e madh. Dhe të njëjtën kohë, Allahu ja pranoi pendimin edhe Yunusit alayhi salam, i cili ishte në barkun e balenës. E treta, prej mësimeve që nxjerrim nga historia e Yunusit alayhi salam, vlera e lutjes. Dhe cila lutje? Lutja që kur njeriu e godet errësira kësaj bote. Kur njeriu e godasin telashët dhe brengat e kësaj bote. Mos e harroj duan e Yunusit alayhi salam, që Muhamedi alayhi salam i tha shokëve të vet, a dëshironi t'ju tregoj juve për emrin më të madh të Allahut azza wa jall? Që në qoftë se lutni me atë emër, Allahu do t'ju përgjigjet. Ajo është duaja e Yunusit, vllau tim Yunusit alayhi salam, i cili në tri errësirat, në errësirën e detit, në errësirën e natës dhe në errësirën e barkut balenës, tha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Nuk ka zot tjetër përveç teje, ty takon lart madhëria, e un jam prej gabimtarve, un jam prej zullumçarve, mi fal gabimet e mia. Andaj pra të nduruar vëllezër, kjo është një lutje që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka preferuar muslimanët që ta bëjnë në rastet kur ata nuk i kanë punë të mirë, në rastet kur ata mendojnë që janë ngushtuar rrugët e jetës, le ta bëjnë lutjen e Yunusit alayhi salam, do ta shohin suksesin, do ta shohin dihmen, do ta shohin rahmetin e Allahut azza wa jall. Andaj mos e harroni, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. أقول قولي هذا وسميتم واستغفر الله لي ولكم.